1 miliard e 3-4 milion, nëse s'gaboj, u bo sot vlera e një servis. Ku ja kanë marrë ato pare? Se cilit për juve që duhet keni pagu faturën e rrymës 3 herë, 4 herë më shtrejt se para 4 vjetë. Krejt që ato vlera monetare i kemi qu në Beograd. E ku ja kemi qu? Vuk Hamoviqit. Nipit, Karagjicit, që bot mirë dihet që nipi time, o djali, djalit Karagjicit. E këtu tash vinë na bojnë Shqiponjën. Ja jepën tokën manastirit natën 12 natë, e tonë ju kështu ju kumpane për protesta, të shku zhak, mos me leju, me u tjetërsu ajo pasunijet e saj. Në më thonë jepën natën, në emën që kemi antarësu në Këshill të Evropës, as Këshill të Evropës, prona i takoj, e ka marrë manastiri, ne këshyrin prapë seri. Edhe prapë vinë ta bojnë Shqiponin, prapë sillen si patriot. Patriot i vërtet është ai që e don vendin për ne. Ai që e paguan me çdo çmim dhe me çdo sakrificë vlerën kombëtare. Patriot është ai që për çdo ditë Abdyl Mushkola me shokë shkon në shokët vetë dëshmor të vorrit. Nuk vinë vetëm fushat se as nuk e din kuj bje Strelci, as kuj bje Prapaqani, as kuj bje Isniqi. E kanë nalë makinën në krysh të Stovicës, e kanë pyet punë benzinit njerin ku është Juniku. Me thonë, në qatë Junik, votohen qata njerëz që nuk e dinë edhe ku është Juniku. Duhet me ndrru këtë gjë. Unë e di që me qëtë potencial që po shoh qëtu, as nuk dyshoj për të qatë. Por unë, që që tha Valdeti, që ja kishpa bu me metin një gjashtë vota në Dragash. Që në që si rani dhe në Dragash, mujshe, e në hënë të legjit, e në Kaçanik, e në Podujev, e në Tana unë dhe në e të në me. Valdetit, unë e Ramosaj, gjithë dhe juve që jeni kandidat Deçanit, ju prit të marra suksese profesoresh, pa ashtu, time nuk të e shoh, doktorin se di jo këtu ajo, por gjithsesi ju i njeni këtu e dini çfarë numra shkan, ju prit të marra suksese, unë besoj shumë në një fitore të jashtëzakonshme dhe ata që po i përkojnë duhet me pa aleancën jashtë kuvendit, le ta harrojnë se me shtatin kemi ju dalë për gjuhën popullore të Afrikës. Faleminderit, suksese, e ju prit të marra, e Rejt ata që e shajnë ushtrinë çlirimtare të Kosovës të e shfrytëzoj këtë rast. Krejt ata që e shajnë ushtrinë çlirimtare të Kosovës, cilin do të ushtrinë çlirimtare të Kosovës, duhet me e ditë që veç na bojnë merë e na bojnë qefi. Unë gzona, kur i shoh disa që e shajnë këtë vlerë, sepse e di se çlirimi i Kosovës u konë OKB për ta. Faleminderit shumë.